Nëse kur indikon i ri ju ka met marak me kon pirat, këtu e keni mundësin që me përjetu qysh është me kon ne pirat. Amo, tash, ditet moderne. Kështu që, jenë dhe eksperienca që mundi me përjetu, sa jeni në nëside, është edhe kja anje. Tang, tararara! Po fillimisht që ka bën kapiteni, është njerë me këshyr anijen, me këshyr që ka ka. Edhe e këshyr që par, e kuj poshi ka. Piratin e gjeta. Veç edhe roza po mungon. A i kam një roz. E kuj pashi ju siguru. Po nisëm sigur. Me gjet fesaren! Për një foto, shkër huna! Po ja vlejmë foto. Në këta një e trikotëshe, lundrimi zgjatë rrëth 6 orë. Nisja bëhet prej Tyrkler drejt Alanjës. Gjatë këti lundrime ka post aktivitete ndryshme si për fmi, për të rritur, edhe vizitat ndryshme në për shpelat ndryshme, si shpela e djallit, shpela e piratve, e peshkut, e të tjera. Kështë që, po i shiojnat, tonat ka pak. Që shpo e thonë këta qipi qipi. Qemi? Qemi? Jack! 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 E krejt kjo anije dhe e ku i poshi është në dorë të kapitenit Alex. Hello, Captain. Hello, yes, please. Si jeni? Mirë jam, po ju? Shumë mirë. Apo knaqeni? Po, sigurisht. Është në rajime. Vërtet? Po. Kur keni filluar të punoni si kapiten? Në det jam duke punuar prej 24 vitesh, mirë po si kapiten prej 11 vjetesh. A ju pëlqen kjo pun? Sigurisht që me pëlqen.
Çdo ditë vin njerëz të ndryshëm, mirë po puna jonë është e njëjtë. Edhe unë kënaqem me lëndrimin, e dua detin. Pa ju bëhet e mërzitshme kjo punë? Ndoshta nganjëherë, por me turistët çdo herë jemi duke buzëqeshur. Nuk është e mërzitshme për ne. E mërzitshme është kur nuk punojmë, por kur punojmë, nuk është e mërzitshme. Si kapitan që jeni, a notoni ju? Kapiteni kur nuk noton. Ne vetëm e drejtojmë anijen dhe kujdesemi për sigurinë e njerëzve. Okay, thanks, Captain.